Ante, e ke dëgju atësirjen e Kenit që ju ka bu krejt vajzave me hy një të smajon, po bën thirje për disa bukurosha Keni. Kisht, po nuk e ka keq fort Keni, sepse Keni është një djalë bukuroshe dhe meritan mi pas pram vetës një bukuroshe. Me thonë drejtën antikon, po kisha qef, vishin vajza të rejat, në sjeli një frym të re, këtu në këtë shpi. Si da mos ty. Pa thirje, ti pa thirje. Këtë një më keni, qa bëm këshu? Ja, seriosisht. Ja, ku i ke gocët të rejat, qa bëm këshu? Ja, Ardisa. Ua, i se kovë. Shife kitchen, shife Vlorën, shife Rinisën. Shife Jason. Se kam qefti për gjigjen së të të ju pas ka me të hatri vajzave të shpis, Keni. Për vajzat e kam thonë. Janë vajza shumë të mira, shumë bukra dhe shumë punëtore. Këtë e them sepse janë, nuk e them asë me ju servilofë. Ato e dim, e dim. Thjesht, na njona nga këto vajzat nuk kërse është në shijet e mija, se së më përcjel në i fare emocione, se në një. A, ti poli. Pa ne kam gali kom po thire, gjitha vajzave, vinë të nësjeli një frymë të re. O, Lola, prej të pricës nuk dhem krytë, kur? Po. Të betohem nuk e di që ka po këtë lojtirje. Prej shumicë, prej mungesës dhem krytë, prej të pricës nuk dhem krytë. Okej. A di sa? Jo, prej ku vajzat, jo për në gjotë jetë. A, mjera unë. Po, Fatmir? Jo, seriosisht po plasë të një, edhe të nështë asë në takonë se... Ty së takonë? Ja e vëj antikullë, dhe e letë kullë gjallën. Ma jema që së më takon të shion se japë me një, mund s'ka në e kishe. Hajt. Vajza për shemën mund bajnë dhe pun të e shpijith, mund nga të i. Ani e këto. A këtë këtë po. Edhe vajza, mës në shifni nuk jena ashtë tjegër sa dukna në ekroni, të jena shumë kulturum, seriosisht edhe besoj që për një vajz të thjesht me ndojon, të bukur, të zgjuar, të kulturuar, kjo është një mundësi shumë e mirë, thëmë sinqerisht edhe, pse jo, provonje. Bravo. O, vajza, do një me bëllë një në ajthirje për në ajdjall, se këta po din me ljë vajza. Djemë për zotën këti bjeni së. Mos u bëj poshtër, be Fatmir. Ka zotën nëmë se... Ka në bëj shpi, edhe për vajza, edhe për djemë. Për banor të rinjë. Ok, po, atëhere, edhe për ju vajza, dhe me thamë për djemë, aplikoni, edhe hajde një së, mirë. Me gjithë shpirëti. S'kom me interes për qëmë në këtë. Nuk po dojnë ju banor të rinjë, a? Banor të rinjë, po, kura të rinjë, se ta kanë lodhur, këta. Se të më të rinjë ti mojmë. Këta? Kura të rinjë, persona të rinjë. A të vazhdojmë tash me Antigonën? Këmë i rrëja ty herë? Do vazhdojmë me Antigonën tash. A shë sa bukur, unë e thash në fillim, vajzat lol, vajzat i ke emocionalisht të pa qas shme. Këtë drejtë. Kështu që, kështu që. Këtë jam rejku për vetë, nisë të kom nevojt me nësat. Kështu që Keni ka të drejtë që po lip një vajzë cilë është emocionalisht e qasë shme. Po. Mirë, për lojën e Kenit. Ditën kur e kemi ftu, sërisht më ardhë në si banor, duke marë, duke e di që ai potencialisht ka kërku me qenë sërisht pjesë It's My Home 3. Unë e kam zakon mas me i kaldu e dinë dhe banor të gjithat atë që janë të brenda, e dinë që nuk lejmirohen shumë kohë për para. Të gjithë ata që janë brenda janë lejmirohen dhe mërenda 24 orve, o da është marrë të brenda. Kjo është një strategji e jona, e punës tonë, që nuk i lejmirohen kandidat ma heret, që janë pranua dhe do të vinë në It's My Home. Arsyet janë të shumëta, prej atyre që mundën më pregadit, mundën më bo rjetëm, mundën më bo shumë gjana tjera, kështu që të gjithë që janë brenda e din që ftohen pa para lejmërim. Edhe kandidaterit, ju të cilët kandidoni edhe keni kandidu, mos e upë një shpresa se gjithmonë mundët me egzistu një 24 orë shkur ju ftojmë dhe jeni mërënda 24 ora, një 24 orë dhe brenda shpis. Kjo është njëna prej strategjive tona që e zvullova sonte, ndoshta gabova, pa e zvullova. Gjithsesi, Keni ka hy shumë i pregaditun, ka qenë zjarë, atë natë me nëzipritë me hy brenda. Mirë po, që ka ndodhi? Hajde. Ndodhi ajo që thojnë të natë dikush të mytë me të mira. Edhe banor të mytën me të mira. Ken? Po. Mendoj që ti nuk e hy me bo shok brenda. E the edhe vetë, mirë po tash nuk i di a vërtet njështë aq i mirë pritu në të brenda, apo është të ndodhë dishka tjetër? Me thonë drejtën Antigonë, unë e kam cek që nuk pare kam djekë shumë javët e fundit i cma jo më treshin,
Jo për shkak se jam mendje madh, jo se ka përqi banorët, pa shikon pasur në punte mija. Dhe fillimisht jam afru me banorët, basem dhe në aspektin, ose në këtë vështrimi si mi, se kam dash t'i njof, dhe të shof dhe të zbulej shumë për karakterit e tyres. Dhe kjo ka qenë arsyeja. Këtë gjë kam bërë qartë te banorëve, që kam dëshirë t'ju njof, t'ju shikoj, sepse nuk ju kam djegur.